Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah. Një nga shenjat e para të ditës së Kiametit është edhe shtimi i fitnave. Pe dini hadithin e Enes ibn Malikut, thot subhanallah, thot çdo ditë që ka marrë fitnja, ma e rund ka marrë se sa e fitja që ka qenë maherën. Pastaj thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, do të afrohet koha Kiameti, paksohet thot puna. Do të afrohet Kiameti thot koha. Paksohet puna, mbizotroj kopracia. Edhe thot çfarë dhe do të shtohen fitnet. Çfarë hadith madhështor. Ruajni fitnes, ruajni belave, se nuk e kap ato që e ka bu fitnen, po e kap edhe tjetrin. Pyap një shambull, nëse me një autobus, është një person, është shofiri që ka pi alkohol. 50 vet jenë uthtar. Le shofirin që është një pim. A e lon? Se lon? Jo, mërë fjallën e urtë. Pse nuk po mërë fjallën e urtë? Se cili ka për veti? A e shofer se cili për veti e ka? Jo, se po të cënot jetë aty, këtu po flet. E një i ta gjosht edhe me ligjit Allahot, që nëse shikni të keqen, duhet me full kundër se keqes. Nëse e lash, urdimin për të mirë dhe ndalimin nga e keqes. Nëse nuk flet kundër bidatit, nëse nuk flet kundër fitneve, atër ka me të rogë dënimi edhe ty. E dërgon me lajke, një me lajke për me e dënu një popull, vin poshtë dhe shikojnë që filoni fisteki po falet. Këthe një arap, thot, pas ka njët që bët binë sejsh dhe ty. Thot, filo prej tyre, sepse ata e kanë ditë dhe nuk kanë folë. Subhanallah, mas pari ty po të dënën Allah Zuzel, që je besimtar dhe nuk po fletë kundër të keqës, kundër fitness. Sepse urdhnimi për të mirë dhe ndalimi nga keqëte e stopon të keqën. E stopon, e ndol të keqën. Sepse kritika e detajzuar nda një person e qetë për toke njëri unë. Apo, e njerëzit e marrin vesh pastaj. Sa do që të ka urrejtja e ty, sa do që të urrejnë. Ti thuje të vërtetën në metodën më të mirë sikur si që e bëjnë dietarët. Pastaj mëse ki me rakë. Herë do kure dhe nësë nuk të fletë ty, a i ka me ta marrë, ato ka me thonë hakështë. Nëse është musliman i sinqertë. Apo, në kone sahabeve ka qene që ditëshme thënja Muhammedit a.s. që Islami do t'ju hinje dhe në ato shtëpia që jenë prej loqit. Vëllojnë telefon gjep ju jenë. Spo ki nevoj direkt me folë me ta. Pe shkru një status edhe si pe qelë pju del. Nëse imësojmë parimet edhe regulat, nuk mashtruhemi me fetfa lartë e poshtë. Vlazni, na po flasim për disa parime dhe regula që edhe vetë vlaznit selefi, nëse nuk i din parime dhe regulat, bin fitne. Me një fetfa, del një internet, e ledzën një fetfa edhe bjen një fitne, se parime s'ka. Dije është mi marë librat, librat e tauhidit, librat e akides, librat e fikut, apo me dëgju ligjërata sistematike të hoxhallarve, që jenë të pakët që i ndjekin, apo të pakët, ligjëratat sistematike t'japin dije. Fetfaja është vetëm një lloj shtese. Thot ai që ka me jetu gjatë pas jush, prej jush, do të shothët mos marveshje të shumëta. Prandaj kapuni pas sunetit tim dhe sunetit khalifeve të drejtë. Me qka? Me dhëmbala kapuni me qëto. Po do me thonë, aq fuqishëm mu ka pak pas sunetit edhe mos me lëshu sunetin e pejgamberit s.a.s. Nëse i mëson këto regula, nëse i mësoni këto regula, këto parime, ju edhe keni me qenë të mbrojtur nga mëkatet, nga gjunohet. Nuk keni me ro në gjunahe. Cilat jenë këto regula? Kur paracitën fitnet, në këso loj situatash, duhet të jetë butësia, rifk. Mos mi marë senet me ashpërsi. Po i more me ashpërsi, del pi kontrollit situata jote. Dhe gjykon me padrejtësi. Si? Po në hadith ka orë për gjykatësin. Që gjykatësin nuk lejohet me gjyku, kur është në gjendjet e nervozizmit. Nëse butësia gjendet me një vend, e zbukuron ato. Nëse qëfar e kundër ta ashpërsia, qëfar bën, e shumëton. Subhanallah, pejgamberi Allahut, pithojnë Assalamu alaikum, vdekja qoftë mbi ty, vdekja qoftë mbi ju. Ai po e akthen edhe po thot, wa alaikum, edhe mbi ju, pithat. Librin e Muslimit, një hadith shumë interesant, e kam dëgjuar pejgamberin alayhi salatu wassalam duke thënë që rrëmakët do të jenë para kiametit
njerës më të shumët. A janë më të shumët? Po, më të shumët janë, sësa muslimantë. Thot atër Amri, nëse është kështu, atër kjo vjen nga se romakët i kanë katër cilësi. Një prej cilësive që njëve po na interesën, cilë është, thot njerëzit më të vetë përmbajtur në rast fitness. Allahu Akbar. Për kështartë po thot. Pejgamberi a.s. po thot që romakët janë njerëzit më të vetë përmbajtur në rast fitneve. Sepse ata nuk nxitohen, as nuk irritohen dhe e ruajnë shoqërinë ku jetojnë, e ruajnë shoqërinë krishtere ku jetojnë, nuk nxitojnë në luftë, nuk nxitojnë, janë njerëzit më të përmbajtur se sa muslimanët. A është e vërtet, vallahi po, që në muslimanët, për një quhën, a ki po, për një quhën hava, piskama, bërtima, protesta, ku e diunë, ani, këni, nuk janë të përmbajtur. Dhe nga mos përmbajtja, çka bën? Dëmtohen dhe zvoglohet, ju zvoglohet fuqia, por edhe mbyten. Se sikur romakët të kishin vazhduar mos mu vetë përmbajt, kishin mu shkatruar. Nëse shfaqen fitnet, erdi fitnja, mos gjuko për fitnën deri sa ta paraftyrosh mirë dhe ta studiosh çështjen, sepse mund të bësh pa drejtësi, thot Allahu subhanahu wa ta'ala, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, mos shko pas diçkaje për të cilën nuk ke dieni. Domethënë mos fol pa dituri, sepse ke me dhonë llogari tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Në rast fitnesh më e keqja, i marrin fjalët e jo besimtarve. I marrin fjalët e jo besimtarve për mu argumentu kundër muslimanve. Allahu Ekber. In gja e kun fasikun, bi nebejin fe të bejenu fe të thebetu. Nëse të vjen një fasik musliman. Fasik, për thotë Allahu së gjellë. Musliman, që është mëkatar. Thotë rishqyrtojeni. Rishqyrtojeni, apo fe të bejenu fe të thebetu. Këqyrën e mirë, a ka thonë të vërtetën, asa ka thonë të vërtetën, sepse mundim e po patrici një popullë. Për muslimanin, mëkatar, e qka për qafirin? I marrin lajmet, portalet e ndryshme, të muslimanve, edhe me lajmet qafirave, i godasin muslimanve.